Muaj mars ka nisur me ulje temperaturash, reshëshiu dhe rikthim të dëborës në disa zona të vendit. Zonat malore në qarkun e Korçës janë përfshirë nga reshjet e dëborës, trashësia e së cilës në aksin Boboshtic Dardh ka arritur deri në 10 cm. Përveç fshatit turistik të Dardhës, dëbora ka rënë edhe në zonat të tjera në lartësi të mbi 1400 m. Reshjet në këto zona kanë qenë me intensitet të ulët, përmendim këtu zonat malore të Pogradecit, Maliqit, përfshirë edhe Malin e That. Ndërsa pjesa tjetër e qarkut të Korçës është përfshirë nga reshjet e shumta të shiut prej orëve të para të mëngjesit. Nga reshjet e shiut dhe të dëborës, temperaturat janë ulur ndjeshëm në qark, ndërsa autoritetet apelojnë për drejtuesit e mjeteve të lëvizin me shpejtësi të reduktuar në zonat me rreshje bore, të respektojnë sinjalistikën rrugore si dhe të ndjekin udhëzimet e policisë. Bora ka mbuluar edhe zonat lartësin mbi 1000 metra mbi nivelin e detit në bashkinë e Dibrës. Në zonat e thella malore të qarkut, trashësia e borës arrin deri në 15 cm, por pa probleme për qarkullimin automjeteve në drejtim të qytetit të Peshkopis. Ato që specialistët e bujqësisë cilësojnë shqetësuese janë pasojat që mund të ketë dëbora në frutikulturë, kryesisht tek pemët frutore që kanë lulëzuar. Edhe e territori bashkisë Shkodrës në lartësinë mbi 1300 metra është përfshirë nga rreshjet e dëborës. Aksi rrugor Bog-Theth është i hapur për qarkullimin, ndërkohë që strukturat emergjencave janë në teren për ta mbajtur të kalueshëm atë. Zonat të cilat të ndodhen mbi 800 metra janë mbuluar nga dëbora në të gjithë qarkun e Gjirokastrës. Trashësia e borës në qafën e Çajupit drejt Zagorisë arrin deri në 5 cm, por mbetet e kalueshme për mjetet që përshkojnë fshatrat e Krahinës.